Rob ka ba naj buz madhe te e shim pill, siç ka pagu 120.000 dollar me Albani Kollin atë vajzën nga Italia që e kanë akuzu për, Jo, është e për me keq, shime. Po, e diti Alex isha, e di ma Alex. No, në motër mu s'mi intereson. Pasha kishne, e lashe Shiqa ti ju, no me si. Ja. Shiqa ti ju, O, shi. ty plum ka Shiqa ti ju. O, ty të ka Shiqa ti ju, o me si, se s'jam lëpirë si kërkuj. Jo, Se si punoj s'është ve, lëpirë, shiqa ti ju. jo. Opa! O, plum ka, E, hidhu. Popullit po si tota. Po, hidhu, mos ta e karit, ka ardhë dita, po ti i dirët. Ti di, e ka thënë edhe Ai, Leo për i video, ka thënë Leo i vogël për i video se merr karin boj. Opa, pa, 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 Ti je në rregull, ty të ka ardhë dita zia, ti je në rregull. Ti je në rregull. Gjoni jo komentues, ti Alex Vishën, Alban Nikoli nuk e shaj as me familje, as me raca, as e kam Pill taku. me shi këtu. Ju shani sa doni jo, që una shit Alex Vishën, edhe Alban Nikolin, se i kam zhak, edhe këta kanë me kumartë e mi, edhe në burg ka bo, në Gjermani në burg, nuk i shaj më shit. E, nuk i shaj se s'më le kush me. Me shtëpi jo budall. O, në rregull, or s'kam punë në rregull, në rregull është shoku, në rregull. Ti dile tall kajnë, po ti e di Jo, videon. pasha Allah, unë kur nuk talli E, kajin, as po. me ty, as me kërkan. Po në rregull, ti e di edhe Pasha videon. të sot. E A ke ka shumë thënë- gabim mojsi me Jo, mua. Po ti e di edhe videon Alex se e ka ti i marr karin në gojën nëpër strip clube që ka thënë Leo mlef me mua me ty e ka dalë nga laje, ti e di Alex. E di që e Po ka. se ti mor por. Ha, O po mojsi. pasha Allahun por Alex Visha di. E Ti di edhe si, për- si? E di edhe për 120.000 dollar që janë paguajt në Itali për atë vajzën i kam unë me mesazhe duke i shi grunë Po edhe s'mu jap xhenazja nëse Pa, di. pa, Okej, ja, s'di ka se se, në rregull. O s'mi intereson, o Po mojsi. Alban Nikolin na shej karucin e Semit mua aty në video atje, pa të tallkarin o Alex Visha. Po na i shej mua aty, tu desh me ta shu ty ma shej edhe mu, tu tregu Semin. Po le. Le, Po po le. le. pra. Ke pa ti jo. Ja, unë e pashër ti, po e kishte karuc mirë. Rob tu s'kam pa jo. Ra, po ti, ja, unë e pash pra ti, unë e pash Alex. Are motor unë jo. Okej, unë e pash. Unë e pash, ti se ke pa ti në rregull. Unë Mojsi, ti xhia as nuk Am gjo vllajn ta. Am gjo vllajn ta. Am gjo. Urdhër fol, urdhër Nuk xhia. jam të të thonë as për të folur, Jo, s'është as punë për fort. to, as për kurgja. Ma në për një laf. Urdhër. Një laf, njërë sheshnore, njërë vlaznore. Urdhër. Njërë vlaznore folet rob, jo mojsi. Urdhër. Urdhër. Nëse të mësoj gabim, është gjë tjetër. Urdhër fol. Ma i nervat, nëse do mi gjujt burit huj, shko gjuj, që të ka bon pa drejtësi. Jo, ke shtëpia ti jam, nuk ka shkërkune. Jo, shkoj gjuj Alek, ku i ku i ku. Deri sa ta gjesh, e deri sa të vinje. Po mlazhe pra, mlazhe, ha? Po pra, deri sa të ato vinje. Po me ai ato ai to postuaj, unë s'du mi postu Turpi vinje, kush të postoje, turpi vinje, kush shaje, po thuj turpi pra, vinje. thuj ati bythqiri që ato bë meme pra si kalama burri 60 vjet. Po të ketë burra mashkut vjet në takoje. Po nuk i dola Alex, po hina më kanë qim byth këtë shqipnia. Po nuk i dola unë ati më takim ku të doje vetë. Ha? Në Frankfurt, në ka, në Amerikë ku të doje vetë. Vjen, ku të doje vetë. Rap ku të doje vetë. Po ju i keni videot a bish, thjesht. Vjen që atë se ka frikë se po janë nxjerr. Ta video. E di ti çka ka thënë Leo në live, se Leo nuk rren, no, vetëm Leo nuk rren, po e rren nana eme sa rren. Për Leo. zotën jo, po qa video, më fol. Po i video bir se është në strip club, t'ja u marr karucin burrave. me Leo, do, ka ha? qenë- Jo Leo, ka qenë Semi, e ka thënë Leo mes live-it. E ka dalë Semi, kam qenë unë çatëre. Unë e di çat Ta video ka se. thanë? Po mirë, ta bëj videon, unë e ta kthej kur kena qenë në. Qytë, qytë. Po më si, ose për zotën një Po, gabim. edhe ka dalë. Po, no, ne, mo, nuk rrejnë fëmijët, vetëm fëmijët nuk rrejnë Alex Visha. Unë po, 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 vlla, rrejnë, që nuk rrejnë. O pla, Jo. dëgjoj o vlla, dëgjoj. Jo, ke Në që- mprek fëmijën, Jam të Nuk prek është kush mirë. fëmijën, nuk është të Okej, prek. nuk është mirë. Kam qenë dëgjoj. ty në Jo, jo, lekë. se a di si bëm për pinch. Për pinch. Po, po, e ti unë dushje, vetëm kërcënu muti. unë për zotën bëm për Unë pinch. jam të E, prek, po gole, kam ko- gjunë lef, më. E, në gjë mu se e tu po gabim. Qite videon qëtu. Ha? Hajde. Të presim. Nëse nuk ka qite. sheh meme, nëse nuk ka Qite, sheh meme. shko Jo, gjej. videon e atij se kam unë. Po O të rrena plak, unë. qa ka fol? Djali E, jem, po, qa ka fol? e, po Qite. të rrena, jo vetëm ai, pra kanë tanër, e O kanë le videon e tja, atij. o ti, Rap. o ti. Qite o vlla. Okej, në rregull, në rregull. Po të rrena unë, nëse nuk është thënë çështu aty, atëherë nuk dal më në TikTok Ore, unë qa, s'm bëj. qa, fol. Po, kur të ngacmoj ty në video, biset ngacmoj ty Semi, tha nuk e kam babin kështu tha si puna jote që shkon për strip club e ti të hin ke strip club e burrash. Ah, Po, shta. ka pa video djali jem. Jo, ishte të të ngacmu ty në live, ke qenë Ah. ti, edhe Semi. Po ndoshta ata po. Ata ndoshta Po, edhe çka ka tha, thonë. nuk thashën video tjera. Jo, di më fal, çka ke thënë. kërkej ndjesë, unë thash se Po, pale çka që të thonë. Po ndoshta edhe ta kput fëmia, se thot pale Jo, që vetëm gacmon. fëmijë nuk rrejnë ma shif deri në kur nuk rrejnë. Po Vetëm çka ka shenjë. pa, çka ka pa? Në rregull, në rregull. E di, e di se jemi vetë çka. Dëgjoni se edhe ju komentuesit si thot degjeneroj e shaj e shaj. Po jo, mos shirop ju e mund pidh. Po va shirop ku i keni? Va shi ato rop mund pidh ku i keni? Ju po va shirop. Rop shi ma muti. Se shkoni shkoni e i thoni shaj Aleksin tan ditën e lumë, shkoni i thoni. Jo, si në kur një nuk shaj. O, o Loki, unë ta qi motrën, unë E vi nesër në Tiranë, hipi makina të mija të bukra, motrat e tuja, e në motrat tuja jam të ushimo, u qifsha motrën pjesë se një ropë se kam prek, nuk më sha kush. Le, le komentuesit, o Alex, le komentuesit. Unë s'jam tu marrë me komentuesit. Unë nuk kam hi mu sha me ty. Sha e ti i pari, pastaj, ik mu i si me të sha, pse me të sha? Po, po si s'ke pse me të sha, s'kam pse me të sha. Kaq. Pikërisht mor Mojsi, po ata janë të thonë. Ma, o Mojsi, mos ti kështu. Unë thash me ty Albanit o zia, më në edhe ditë që i kam thënë për vllajën vet gabim kam bë. Se unë Albanit mirë e keq e kam ndihmu, e kam prizon teme gabim bana. Pavarësisht ju kryt vetë aja po që zez, merr karucin goj për i gjet. Edhe kaq. Po unë bana gabim që ja zona, unë bana gabim o zia që ja përmena. Rëp, edhe i kërkoj falje, më fal Alban që të përmena. S'ke pse ma pra ka të shkretin, 100 halle, 100 mi. Ja, ja, s'e përmenët, nuk e përmenët. Për zotin. Ja, ja, s'e përmenët, zia, nuk e përmenët. Nuk e përmenët. Nuk e përmenët në anë e motit. Nuk e përmenët as ata, as kërkën. A kam zonë ti? Tash ti t'ka ik o Mojsi, atë ti. Nuk e di atë zia, atë janë të bërë raporte. A kam zonë zia, a kam zonë. Në zia, ju bravo ju qoftë, ta shofim pra ati. Kaq është në rregull. Aj le të bëjmë e me unë ti Alex Visha, po ta them shtu. Se je vetëm prej Kuksi. Se ti është në qatë do piçke, e nuk ma kari mo shifshin rëp, jo me qanë ti Alex Visha. Po, po pse mor Mojsi, se s'kam bo gjo o bu. O zia, ma shif bota nënën mu ba gjaku në gjumë u pre 50 veta nuk i ha kari Mojsi. Po je prej Kuksi, dalun po marre. Po të bo mër asa Edhe unë jam prej fani ku marrë Në rregull. Unë o zia nuk rri me njerëz se të bëjnë me me ty, të shajnë familje, plak, i shajnë motrat. O plak, këtë këtë TikTok-u më ka sha. Në rregull, okej. Në rregull. Jo kret s'ka sha Alex Visha, unë s'kam sha në anë e motrën. Jo, ti jo. Jo të motrën, jo kret jo. Mos e fut jo. Alex Visha. Se më kanë thënë ta. Se jena të folur me ty. Semi Dubai Alban Nikolli, edhe Petrit Loku, po ta ka bojnë trike. Po ti të ka shajtë edhe Semi në po, WhatsApp. Po, po, ma shif bota nanën edhe me nanë, djegun e kam edhe me video edhe foto. Jo, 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 Mojsi, ai po, kush më ka shajtë shko jetë të nënat e vetë, te i pari te i funit. Edhe Alban Nikolli. Te i pari te i funit, jo te këtu. Edhe Alban Nikolli e Semi Dubajt më kanë thanë intrigën të ke bo ti. Ma ke bo ti, për që atëherë të mi të Okej, merr Albanin e thuj qite intrigën. Po, jo, jo, se po unë, ora kam sqaru unë intrim, ke bo bjen kurant, ja kam mbyll muhabetin. Unë unë jam me tradita. Edhe nëse më ka shkru menja me të bëj jo, jo. intrig, më vraftë zoti. Që ata, në qatë kohë më kanë thanë të dy në telefon me që Petrit Lokun, mi ka fut Petriti. Të dy bashkë, Albani ishte zanë me ty, dhe të me të ngacmu, se s'kishte byt me të repliku ty, Tha ty, shaj jo, se mi ka i kam shok e s'ka. Al, me një Alban, me Albanin kam bo një gabim, i kam kërku falje para live, i kërkoj ta një të Le me Albanin, va, le se i ke. Na shok jena. As e kam prek moral, as jo, familja, as kërkun. U gatru, gatrohem për çdo ditë me ta. Edhe të lyt Zara, gatrohem me ta. Edhe të lyt Piqos, për qa e bane, për qa se bane, një laf, e hum robi se kur rri me ta. Unë s'kam punë as me Alban Nikollin, as me ty, edhe edhe me Shatojnë të Nazarin, ndjekes është familjar, nuk du me mu degjeneru shtu. Kaq di me thënë, këta tjerë, do shofim pra, i semi Dubai, po ke burra, Ba meme, nëse s'ka me ta shu gjakun, në gjithzoj shit video, në gjithzoj. Kap një dhe shit meme. Shiku jeti, i hingsha bab s'tem vërrëm, edhe ma veshin mu Jo, s'kam pa video, se më. I pritshin kamt edhe Jo, rob të shtëpisë o sem, se me bosi me pa pa atë video, se më ke sha, për zotin. Po, po, kam ta shë, ja ta shë unë tani sa dal nga live. Ja ta shë unë. Ta shë unë sa dal nga live. Video në gjithë bash, ata. Petrit Loku, Semi, nuk ka ka as Albani, as Petrit Loku, nuk i vonë Semi do po, çuna. edhe me nan. Edhe ju që jeni lojtar TikToku, unë nuk luj më në TikTok, nuk ju prishi biznes, po jo. besoj, mos më shani se nuk ju shaj, bre, për zotin. Okay. E deklaroj okay. që jam më i dobti. Po në rregull, në rregull. Unë jo me ty, jo me ty, jo me ty, jo me ty. Jam të fol me ty. Në gjithzëni shit me më çuna. I hangsha unë kocit e babës tem për qëtë video që i ka postu Semi Dubai. Edhe që ka sha dhe motrën e Elba Rubit dje, nëse s'ka me ta shu gjakun në fut kambe, të tra si gotë uju kam hy në arkivol. Mos sot, nesër, masi ore, ke me dal me ble duhani ditë. Edhe kush t'njek ty për mrapa, kam ja shi. Edhe fëmijët, edhe të gjallë, e të vdek.